Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Sot do të përgatisim bashk hallve të ftohtë. Hallve pa ujë të dashur miq, thjesht hallve me gjalpe dhe miell. Ata që e njohin si shije, jam e sigurt që e pëlqejnë sepse është një shije e vjetër tradicionale, super e shijshme. Ka veç 3 përbërës: miell, gjalp dhe sheqer pluhur. Del aq e shijshme të dashur miq, aq e mirë, edhe pse duket kështu si e fortë, si kallëp, kur sapo e kafshoni, thërmohet dhe shkrihet në gojë. Jam e sigurt që nëse e provoni, do të mbeteni shumë të kënaqur. Më shkruani edhe në komentet më poshtë se si ju doli, a u pëlqyen pjesëtarët e familjes. Le të fillojmë nga puna. Për këtë hallve do të na duhen 3 gota miell. Kësaj radhe të dashur miq, kam përdorur një gotë 250 ml. Do të përdorim 150 gram gjalp dhe një filxhan kafeje me vaj. Mund ta përgatisni dhe me gjalp komplet. Nëse do ta bëni komplet me gjalp, do të përdorni 200 gram gjalp ose margarin, por margarin të cilësisë së mirë që ju e preferoni dhe e keni përdorur dhe herë tjetër në ëmbëlsira. Gjalpin dhe vajin e vëmë më njanë në një enë dhe e presim, e coptojmë, e vëmë të shkrihet. Nuk do ta zjejmë të dashur miq, thjesht sa të shkrijë. Në një tigan do të shtojmë miellin dhe do të fillojmë ta kaurdisim pa asgjë, pra thatë. Tigani im ishte pak i cekët për kaq gota miell, megjithatë në një farë mënyre unë e realizova. Mund të përdorni dhe një enë tjetër që është pak më e thellë, sepse nga tigani do ta shihni edhe pak më vonë, mielli mund t'ju derdhet pak mbi sobë dhe mund t'ju bëjë pis sobën. Në zjarr të mesëm do ta kaurdisim të dashur miq miellin derisa t'i dali era. Do ta trazojmë vazhdimisht që pjesa e poshtme mos të fillojë të ndërrojë ngjyrë dhe pjesa e sipërme mos të jetë e bardhë komplet. Pra, për ta kaurdisur një trajtësisht, do ta rretulloni vazhdimisht. Nuk do ta lini asnjë moment pa e trazuar. Ky proces zgjat një 10 ose 15 minuta, pra do të bëni durim. Ama keni kujdes që mielli mos t'ju ndrojë ngjyrë për një herë. Zjarrin mbajeni në mesatare dhe keni kujdes. Nga që sasia e miellit është e madhe, duhet të keni parasysh që ta trazoni vazhdimisht që pjesa e poshtme mos na ndrojë ngjyrë për një herë dhe pjesa e sipërme të na mbetet pa kaurdisur. Dhe po mori pak ngjyrë, nuk ka problem, pak fare ngjyrë duhet të marri që mos të jetë mielli i pabër, pra si i pagatuar, por nuk duhet të marrë një ngjyrë si në të kuqërremtë, sepse kjo është një hallve që është hallve bardh. Pra, karakteristike e kësaj hallve është që mielli mos të ndrojë ngjyrë shumë, por të kaurdiset. Kur unë t'i hedh sheqerin pluhur, do ta kuptoni që mielli ka ndryshuar pak ngjyrë. Edhe pse gjatë kaurdisjes juve ju duket sikur nuk po ndërron ngjyrë, kur të hedhim pluhurin e sheqerit, do ta kuptoni se sa i bardhë është pluhuri i sheqerit dhe se si ka ndryshuar ngjyrë mielli. Pasi t'i shtoni sheqerin pluhur, do ta trazoni mirë, sepse sheqeri pluhur ka veti që të bëhet si me kokriza, pra mblidhet dhe rri në copa. Nëse sheqerin pluhur nuk do ta trazoni siç duhet brenda miellit, kur ta kafshoni hallvasin, do të ndjeni grimca sheqeri në dhëmb, gjë që nuk duam të na ndodhë. Në këtë pikë, nëse nuk po e përzieni dot me lugën e drurit, mund të përdorni dhe një tel që është plastik ose silikon, që mos t'u aprish dhe enën në të cilën jeni duke e kaurdisur. Pasi e keni shpërndar mirë të gjithë sheqerin pluhur në masën e miellit, do t'i shtojmë gjalpin.
Gjatë kohës që ne trazojmë sheqerin me miellin, gradacionin e sobës mund ta ulni në minimum. Në këtë mënyrë mielli nuk vazhdon që të ndrojë ngjyrë, thjesht përzihet siç duhet. Pasi ti keni shtuar dhe gjalpin, në këtë pikë do ta trazoni me lugë druri duke e ngjeshur. Mielli do të duket në atë formë sikur të jetë rër e lagur. Pra, do të mundoheni ta njohni të gjithë pjesën e miellit duke e ngjeshur. Këtë proces do ta bëni me kujdes që e gjithë pjesa e miellit të laget me gjalpin. Pra, i gjithë mielli të kthehet si një rër e lagësht. Pasi e keni trazuar mirë të gjithë gjalpin në të, atëherë do ta kaloni në një enë në të cilën do t'i japim formë. Që nga kallëpi i enës të dalë kollaj, këshillohet që në fundin e enës të spërkatet me arra ose me lajthi, por nëse nuk keni asnjërin nga këto, mund të vendosni një letër kuzhine. Unë, kur e kam gatuar dhe herë të tjera, e kam bërë dhe pa letër dhe pa lajthi apo pa arra. Edhe në atë mënyrë del të dashur miq, kjo është thjesht për t'ju ndihmuar, për ta nxjerrë feten më kollaj. E ngjeshim mirë me anën e një luge ose një spatulle gatimi. Me spatullën e gatimit është më mirë sepse sipërfaqja ngjeshet më kollaj se sa me lugë, sepse luga mund ta shtyp në formë të barkosur, kurse spatulla e shtyp në formë të drejtë. Do ta ngjeshni mirë aq sa nuk shtypet më. Dhe kur hallva është akoma e ngrohtë, është e nxehtë akoma, do ta presim direkt. Do të përdorni një thikë që është super e hollë, thikën më të hollë që keni në shtëpi. Nëse gjatë prerjes ju thërmohet pak ose në përcepa ju thyet forma, mund ta ngjeshni sërish me spatull dhe ta prisni përsëri. Keni parasysh që thikën ta përdorni jo duke e tërhequr, por duke e ngulur. E presim në forma sipas dëshirës dhe do ta vendosim në frigorifer për një 2 orë. Siç ju thash, kjo është një hallve ftohtë dhe ka shumë lezet të dashur miq, është super e shijshme. Jam e sigurt që kushdo që do ta provoj, do t'ju kërkoj recetën dhe do t'ju kërkoj ta gatoni sërish. Pas 1 apo 2 orësh në frigorifer, mund ta servirni. Në përgjithësi, përsipër mund ta zbukuroni me fëstëk jeshil, por nëse nuk keni, dhe në këtë mënyrë është një super shije. Ky është dhe rezultati të dashur miq pasi ka dalë nga frigoriferi. Ruan formën perfekt, duket sikur është e ngurtë, por sa t'i ngulni pirunin apo dhëmbin, ajo do të lëshohet, do të shkrihet në gojë. Kjo ishte pra të dashur miq dhe receta për sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, shpresoj ta provoni dhe të më shkruani në komentet se si ju doli. Era e mire kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.